Të ndëruar shikues, mirëmbrëma. Para seancës të së martës të Kuvendit të Kosovës në koalicionin në pushtet janë optimist se do t'i kenë votat për ratifikimin e marrëveshjes për kufirin me Malin e Zi, duke se shpresojnë se vota 80 vendimtare do t'jetë e deputetit Goran të listës serbe, Adem Hoxha. Por ka edhe parashikime se votimi do t'jetë dramatik dhe rezultati me pikpyetje deri në shpalljen e numrimit zyrtar të votave. Koalicioni qeverisës është shprehur i sigurt se demarkacioni me Malin e Zi do të kaloj të martën në seancën e caktuar për ratifikimin e marrëveshjes. Ne kemi votën, por duhet jemi serios dhe vigilant që të mos ndodhë një dështim. Pra nëse deputetët nuk vjen dikush, arshëtimi, nuk di që arshëtimi do t'jep, po më ndoj që qytetarët votues duhet të abresojnë atër. Atë deputet që atë ditë kërë lyp, aj, ose ajo s'ka qenë aty ku duhet. Pavarësisht se koalicioni qeverisës pretendon se i ka votat për demarkacionin, thonë se janë në bisedime intensive edhe me deputetet e partive shqiptare, që ratifikimi i marrëveshjes të marrë mbështetje gjithë përfshirëse. Ka bisedime dhe ka pas edhe biseda në vazhdimësi, ka pas edhe bisedime shumë të afërta dhe kisha për të në dhe shumë frizuan se para se 2-3 madhje në Kosovë dhe ka qenë një plan kogja i detajuar që ta votojnë demarkacionin atë ko. Ato bisedime kanë vazhduar, janë duke i zhvilluar edhe njerë po e thekse liderat politikë dhe institucional, po dhe ne si deputet kemi qasje, kemi kontakte dhe jemi duke u përvjekur që ti bindim që ta votojnë demarkacionin. Me që jemi shumë të sigurt që është momenti i duhur, momenti vendimtar. Ndonë se deputetet e koalicionit thonë se po bisedojnë me partit shqiptare për ratifikimin e demarkacionit. Deputetet e vetë vendosjes dhe grupi parlamentar, ai deputetve të pavarur, janë deklaruar kundër demarkacionit. Deri me tash vetëm LDK-ja si parti opozitare shqiptare e ka përkrahur ratifikimin e marrëveshjes. Grupi unë parlamentar është si ka qenë edhe më herët, është në mbështetjet plot në 27 vota për këtë marrëveshje. Unë shpresoj që përfundimisht do merë fund kjo çështje që tash e 3 vjetë e ndët në për kuvend. Analisti politik Artan Muagjiri thot se ratifikimi i demarkacionit me shumicën e votave të deputetve shqiptar është rasti më i mirë për ta minimizuar rolin bllokues të listës serbe. Do duhet që ketë të ndodhë një lloj kapërcimi politik i madh, siç ishte rasti Donika Kada i Bujupit, e cila e bëri një ndrim të madh edhe ideologjik edhe politik, duke kaluar me AK dhe duke premtuar se do ta votoj demarkacionin, mirë po edhe gjetja e deputetit Goran do të është një ide e mirë sepse e minimizon rolin e listës serbe. Deklarimet e koalicionit qeverisës se janë siguruar votat për seancën e së martës, analisti politik Artan Muagjiri e quan seriozitet politik. Po duket se më në fund klasa politike e ka arritur një nivel të seriozitetit edhe të përkushtimit në përmbylljen e kësaj sage të keqësisht të panevojshme dhe të martën se pas gjitha gjasave do të kemi një përkufizim të gjithë këti procesi dhe një përfundim, një epilog të ti i cili pritet me padurim nga qytetarët e Kosovës dhe i cili do të jetë një nëzitje për rrugën evropiane të Kosovës. Seanca për demarkacionin do të mbahet të martën në orën 16:00. Zëvendës kryeministri Kosovës nga radhët e listës serbe, njëherësh ministër i kthimit dhe komuniteteve Dalibor Jeftić, bëri të qartë edhe njëherë qëndrimin e listës serbe për marrëveshjen për kufirin me Malin e Zi. Jeftić i tha radio televizionit të Serbisë se lista serbe nuk do të votoj demarkacionin me Malin e Zi. Ai me këtë rast kritikoi mos themelimin e asociacionit të komunave me shumicë serbe. Jeftić u shpreh se duhet të ndërmerret një hap i vogël, por askush nuk dëshiron ta ndërmarr. Ndër qytetarë shpesh ka ankesa se partitë politike janë bërë mundësi për punësim që nga pozitat e ulta e deri te ato më të lartat. Ka kohë që dëgjohen vërejtje që bordet e ndërmarrjeve publike po shërbejnë për punësimin e militantëve partiak.
në këndvështrimin e opozitës dhe të shoqërisë civile, edhe mos kompletimi bordeve të disa ndërmarrjeve publike, shihet si mos pajtim brenda koalicionit qeverisës për caktimin e bashkëpartiakëve në këto borde. Ndërmarrjet publike që dikur kanë sjell përfitime të mëdha për buxhetin e shtetit, sot janë në gjendje jo të mirë. Sipas kryetares së Alternativës, Mimoza Kusari Lila, apetitet politike për të dërguar njerëz partijak në ndërmarrje kanë shkaktuar këtë gjendje. Tashmë është fshehtësi e ditur për gjithë apo sekret publik se në emërtimin e bordeve apo në përzgjedhjen e anëtarëve për borde, gjitha janë ose kanë të bëjnë me marrëveshje politike ose me marrëveshje partijake të partive të cilat janë në pushtet. Përderi sa, elementi tjetër shumë shqetësues ka të bëjë me situatat cilat sot gjinden ndërmarrjet publike. Ne gati se kemi të raportuara për tri ndërmarrje ose për tri gigante ekonomike të Kosovës të cilat janë buz falimentare. Edhe në organizatën jo qeveritare Qohu konsiderojnë se mos kompletimi bordeve të ndërmarrjeve publike është pasojë mos marrëveshjeve të partnerëve të koalicionit qeverisës për ndarjen e këtyre pozitave. Sentime edhe nga kalura që gjithmonë e partit politike në koalicionit qeveritare shumë probleme kanë pasë në më morë vesh dhe me ndo në farë njëre të bordet se cila partit ku do të ketë më shumë e të angazhuar, që sa që kanë pas probleme e ndo resurset qeveritare dhe kjo mund tjetë arsua kërësore që pëse së ne në disa kompani të tila si sështë dhe posta nuk kemi bordet të mua nga kjo qeverit. Po mungesa bordet mundet me pengu në vendimet të tila që nevojitet edhe verdikti i bordet, po pas kësajnaj një farë njëre ndikon që edhe në performance të institucionit. Nga ana tjetër, Ministri i Zhvillimit Ekonomik Valdrin Luka thot se në fillim të muajit të ardhshëm disa borde të ndërmarrjeve publike do të kompletohen. Sa i përket bordit të Telekomit, intervistat do të jenë tashmë 25 të këtij muaji dhe unë besoj që në fund të këtij muaji do ta kemi një listë, eventualisht fillimi i muajit prill do ta kemi një listë e cila do të kalojë në qeveri dhe të finalizohet edhe puna e bordit të Telekomit. Gjithashtu e njëjta gjë vlen edhe për tregs. Pra janë njëti proces, njëtat është hapur në njëjtën kohë. Njëtën procedurë, pra ndaj unë besoj që në muajin prill do ta kemi të zyrtarizuar edhe bordin e Telekomit edhe bordin e Trepçës. Në ndërmarrjet publike që janë pa bordet e pa kompletuara në radhë të parë, Telekomi i Kosovës dhe Trepça, kohët e fundit shpesh kanë shtruar domosdoshmërinë e kompletimit të bordeve të tyre, duke sinjalizuar pasojat të mëdha në këto ndërmarrje nëse edhe me tej zvaritet kjo çështje. Zëvendës kryeministri dhe ministri punëve të jashtme Bexhet Pacolli tha se Bosnia duhet ta njohë Kosovën dhe vizat duhet të hiqen mes dy shteteve. Në intervistën dhënë gazetës Dnevni Avaz të Sarajevës, Pacolli tha se serbët e Bosnjës nuk mund të jenë më katolikë se papa se sa vetë Serbia. Kryeministri Ramush Radinaj u takua me përfaqësues të kompanisë MNG Group, tha se Kosova është një ekonomi e vogël, por me potenciale të mëdha, duke shprehur përkushtimin e qeverisë që të ofroj kushtet voleqme për të gjithë investitorët e huaj që ata të ndjenë të sigurt. Kompania MNG Group shprehu interesim për investime të mëdha kapitale në Kosovë, në fokus në projektin e gazsjellësit që e lidhë Shqiprinë me Kosovën, por edhe në projekte të mëdha të karakterit publik dhe ati publiko-privat. Takimi me delegacionin e biznesmenve nga MNG Group u bë pas prezantimit para prak të shumë projekteve të Kosovës në samitin e Londrës në shkurt të këti viti. Aktivist të vetëvendosjes shpërndan në billboard në rrugët kryesore të Prishtinës fotografi nga pushimet e djalit të presidentit Hashim Thaçit. Në këto fotografi shënuan pushimet luksoze të Endrit Thaçit dhe mjerimi i përditshëm në Kosovë. Pas vënjes e këtyre fotografive në billboard, kryetari Prishtinës Shpend Ahmeti rikujtoi se ditëve të fundit kanë larguar gjitha billboardet nga rrugët e Prishtinës. Shtoi se në të ardhmen, nëse do të ketë billboarde, do të jenë në numër shumë të vogël dhe në pronësi të komunës, ato që janë në hapësira publike. Ahmeti theksoi se fokusi në të ardhmen do të jetë në murale dhe veprat e tjera të artit publik.
Një 35 vjeçar është vrarë në orët e pasdites së sotme në fshatin Babimovc të Obiliçit. Lajmin e ka konfirmuar zëdhënësia e policisë së Kosovës për rajonin e Prishtinës Flora Ahmeti. Sipas saj, viktima është dërguar pa shenja jete për trajtim në QKK pas plagëve të marra nga arma e zjarrit. Ndërkohë, policia e Kosovës ka arrestuar një të dyshuar lidhur me këtë rast. Skandali mishit të prishur nga Belgjika reaktualizoi në Kosovë shqetësimin e vazhdueshëm të qytetarëve se çushqim po konsumojmë. Kjo çështje ushtrua edhe në kuvendin e Kosovës. Ndërkohë po zhvillohen hetime ndaj kompanisë kosovare që importoi mishin e kompanisë belge. Mishi i vjetër 12 vjet i importuar prej firmës Veviba nga Belgjika kanë gjallur reagime të qytetarëve dhe deputeteve të kuvendit të Kosovës. Deputeti Bekim Haxhi u thot se dogana e Kosovës duhet të bëj publike se sa ka hyrë malli i tillë nga kjo kompani para vitit 2016. Doganat e Kosovës e kanë për obligim që të bëjnë publike dhe transparente sepse një sasi prej 200.000 kg është të paktën 1.200.000 racione ushqimore dhe kjo paraqet një rrezikim të shëndetit në masë. Po e përtencoj këtë si problematik për arsye se është më së nevojshme që të ndërhyet edhe në përmirësimin e legjislacionit e në veçantë të kodit penal, sepse duke e shprehur mirënjohjen time për ministrin e drejtësisë i cili ka filluar reformat në këtë sektor, du po të tëcoj vetëm një fakt shumë të rëndësishëm. Tregtimi, falsifikimi dhe keshpërdorimi apo tregtimi paligjshëm i produkteve ushqimore dhe i produkteve farmaceutike dhe barnave si pas kodit penal të Kosovës është i dënueshëm deri në 3 vite. Në doganën e Kosovës pohojnë se firma belge Veviba solli në Kosovë rreth 60.000 kg mish. Si pas danave që posedon dogana të zhdoganimit, kjo kompani nuk figuran që ka pas importe para vitit 2016, kurse në vitin 2016, që përputhet edhe me kohën e shkatrimit nga ana apo zbulimit të këti skandali, vret që ka pas 3 importe në Kosovë, cilat kanë qenë në sasi total rreth 60.000 kg. Ndërsa Ministri i Tregtisë dhe Industrisë Bajram Hasani thot se kanë formuar një grup punues për hetimin e kompanisë Euroida nga Rahoveci që ka pranuar mishin e vjetër nga kompania Veviba. Ne i kemi disa informacione, jemi duke kemi vendos njerëzit në kontakt që të shofin se çka është çështja, sa i përket cilësisë thamë është kompetenca avukut, po gjëra tjera ne do t'i adresojmë me kohë dhe jemi të punu. Kemi formu një grupë që ta shese qka ka ndodhë me të vërtet me atë kompani. Në Kosovë, brenda vitit, mesatarja e importit e mishit nga Belgjika është 200.000 kg, ndërsa sasia e përgjithshme importit e mishit në Kosovë brenda një viti është rreth 20 milion kg. Pjesa më e madhe, 30 milion kg, është mish i pulës, kurse pjesa tjetër është mish i gjedhit. Kosova ka probleme nga më të ndryshmet, por papunësia vazhdon të jetë problemi më serios. Njës të rrethanave këmgullin se duen hapa konkret për ulljen sa do pak të shkallës e papunësis. Si pas të dhënave zyrtare të Agjencisë Statistikave të Kosovës, papunësia në vendin tonë është 30.2%. Por profesori universitari ekonomisë Musa Limani mendon se shkalla e papunësis është më e lartë se sa kjo e dhënë e Agjencisë Statistikave. Norma e papunësis në Kosovë është më e lartë në rajon, bile nuk është ajo që e publikon Agjencioni Statistikave 28%, për është dikun bëj 25%. Dikun bëj 70% e popullatët së Kosovës, burim kërësore ka punësimin, atëre nuk është shtirë të konstatojmë se problemi social të këne është shumë i lartë. Po, si pas Agjencisë Statistikave të Kosovës, shkalla më e theksuare e papunësis është e grupë moshat 15 deri në 24 vjeqë. Kryetari i Odës Ekonomike të Kosovës, Safet Gërgjaliu, mendon se niveli i ullët i investimeve të huaja, por dhe niveli lartë i korupcionit, janë shkaqet kryesore të papunësisë së lartë.
Një shtet ku shumë të e përflitet për politikë dhe përdohen skena të politikës primitive, është e pa mundur të mendohet zgjidhja e problemit të papunësisë. Është koha kur duhet për ekonomi të bëhet më tepër sa të flitet, është koha kur duhet kemi legislacion i cili është i harmonizuar në standarde evropiane, por i zbatuar në parametra dhe indikatorët ekonomik në Kosovë, dhe definitivisht është koha kur duhet kemi sundim të rendë dhe ligjit dhe një konkurrencë fair. Të dy bashkëbiseduesit janë të mendimit se duan hapa konkret për uljen e shkallës së papunësisë. Për të arritur rezultate pozitive në zhvillimin ekonomik të Kosovës, duhet të ndrohet politika ekonomike, a politika ekonomike mund të ndrohet vetëm me një reformë rrënjësore ekonomike, duke i orientu instrumentet e politikës ekonomike dhe të nën sistemeve të saj, do thotë politikës fiskale, veçmas politikën kreditore dhe tregtisë jashtme në funksion të zhvillimit ekonomik. Prandaj është koha kur duhet sektori privat jetë vërtet prioritet i prioritete për zhvillimin ekonomik, por gjithmonë i mbështetur në sundim të rendë ligjit, në ekspertizë të shkencës dhe në dijeni, sepse ekonomia e dijes është arma më e fuqishme e shekullit 21, nëse mendohet se zbutja e papunësisë jo vetëm në Kosovë, por në rajon dhe më gjerë. Rritja ekonomike në Kosovë për gjatë viteve nuk ka qenë më e lartë se 4%. Jo pak njerëz janë të iniciativës me ide frytëdhënëse, nuk presin vende pune vetëm duke u ankuar pareshtur, por gjejnë punë duke marrë përgjegjësinë për veten e për të tjerët që i punësojnë. Për kujdesja për dhitë prej vitesh është burimi kryesor ekzistencial i familjes Qeriçi në Krojmir të Lipjanit. Fermat e kafshëve timta në vendin ton viteve të fundit kanë filluar të modernizohen. Njëra ndër to është edhe ferma modele dhive në fshatin Krojmir të komunës së Lipjanit, në të cilën fermeret e këtij rajoni po arrin që të marrin praktikat më të mira për mbarshtimin e dhive. I kemi 170 krerë të mëdha, tash janë të ushtuar, kanë fillimin që shtuan, edhe me këshyr me tanë familja, jemi 17 antarë të familjes, krejt angazhohemi me tu, jemi të punësonë në qëtë punë, që të ojë përgadit me mesh tyne, mesh tedhet, mesh gjathë, qumësht, krejt gjithat lynë tyne, tanët i bojmi, prëdhimet, vendurët tyne, edhe kulusi natyre në stëp. Tanë ku në tashtë të lëshuën dhe në mramje, janë tanë ditën në fush, shkat tja dënë shpirti, saj ka me hangën në përbjesh, tanë allajt e drunit e... Ky fermer tregon se dhitë e tij janë të racës alpine, që nuk kanë erë as dhitë, por as mishi dhe qumshti tyre, po ashtu një dhije kësaj race mund të jep rendimente të qumshtit deri në 12 litra qumsht në ditë. Gjatë sezonës qeverës ka pasur rendimente të qumshtit deri në 300 litra. Filloi me shit 3 muaj kur ti plotësojnë, çfarë filloi me shitën, tash janë 150 kanë lind, kanë me lind edhe një 60 copa të tjerë. Të mirë janë, edhe i mojmë, i ndajmë grupe. Binesht i dojmë veç, tekat veç, kur të lindin, edhe i mojmë pjesë, tekat i lojmë në nonat vetat, me pi qumsht vetë, e binesht i mojmë shtë veç, që i kanë edhe shenjat në qofë. Kryesisht qumshtin e bëjnë djathë, por ka rase kur e shes qumshtin, ashtu pasi ka dhe leverdimet e madhe. Përveç mishit dhe qumshtit të dhive, marrëmi aktiv është edhe në ushqime tradicionale. Ka reguluar furrat adekuate për mish e specialitetit tjera. Kjo është furra që i përgatitëm mishin, flinja, këtu gjitha kemi restorantin të unë, restorant natyra, i përgatitëm me porosia, punojmë, pa ndërprej kemi punë verës, bilisë të dëmësh, shumë ko punë, përgatitëm i ketë me prësh, ketë senë naturale. Qeriçi thotë se do të vazhdoj që të rris numrin e krerëve të dhive, por edhe do të shes një numër të tyre, pasi që vetë ka arritur të ketë një numër të konsideruashëm. Por për të zënë rendin se kush do të blejë i pari, mysterit garoj një vit më parë. 26 antarë i mojmë me qëtu e i. Përëndim s'kem kërkon, me qëtu mirëmi, me qëtu mu mojdare. Edhe pak ljopi kemë një 5-6 ljopë, me dhe vjeta, me dhe qështu e kemi qile dhe që të vazhlokoli pak në mushu mu harnum kë pak. Nuk i blej mas një, mas mishin, as qumstin, as djothin, as gjizin, as më kuptonë, flinja këtu krejt i qesmi vetëna me material të unin. Nuk kemë artificial, krejt. As përdojmë i plin, as përdojmë i rrym, as përdojmë i vetëm me dronë krejt i kemë. Në munges të pëntorve nga Kosova, a i ka angazhuar një qoban nga Kuksi Shqipëris për ruajtjen e dhive në natyrë. Jo vallahisht sa vështirë, shumë e mirë, i kullosim malë, kullosën e kanë bëllë të mirë, vallaj, e ne se s'ka puna ne,
s'ka punë valla, jene, çdo kush mundohet për në i punë, me punu. Vaj, t'il shumë, te i ka pas në gjosh që shtoj mojmë, në bjesh që shka më esë natyrë, ka në me hongër, këllëz bëllë. A është tirë mirujt? Loj, hecin ka pak shtu më pranë verë, më shtatë dy mujë o ma zërë, se ta një verës ma ju. Shtatë dy mujë ka në pak ma zërë shumë, adi. A ndo me hupë një jamë? Pohën ka pak që shtu bëjtë të bëjmë. Uj, që ka? Ko ka pak, ko. Vëq ju shumë, adi, fërët, kjem dhe qenë ka la blakë slonjë, fërët, rejësit që shtu. Qumshti e dhisë është i pasur me kalcium dhe fosfor që janë të rëndësishëm për forcësinë e jeshtrave, zinc dhe selen, antioksiduese të fuqishëm të cilët forcojnë sistemin imun. Shkencëtarët kanë sugjeruar se qumshti e dhisë sidomos është i dobishëm për personat që vuajnë nga anemia, që shkaktohet si pasoj e mungesës së hekurit në gjak. Kolegji Mehmet Akif organizoi në Prishtinë garën Mac Pro Genius. Dy projektet më të mira do të përfaqësojnë Kosovën në garën Genius në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Për të pesin vit me radh, Kolegji Mehmet Akif organizon garën Mac Pro, garë kjo e projekteve në nivel të Kosovës. Në zonësit pjesëmarrës në gjithsej 237 projekte, punimet i kanë zhvilluar në art, mbrojtje të ambientit, dizajn industrial, robotik dhe dron, film me metrazh të shkurtër dhe artikull. Projekti Spaceman është njëri nga projektet e realizuara nga nxënësit e shkollës Mehmet Akif. Një robot që punon me telefon është i lidhur me Bluetooth, mundi me është këthy në 360 shkollë, e merë kubën, e zbret kubën, hopët, dhe më thonë ato kopës e hopën edhe qelen dyja të bashku. Edhe në zonësit e tjerë pjesëmarrës në këtë garë me shumë dëshirë, na i prezentuan projektet e tyre. Me instalimin e digave, ujë ka mu kanë gjithë ka me pas temperaturën e njëjtë, oksigenimi i ujit ka mu bërë shumë ma shpesh, gjitha do me thonë organizmat që jetojnë në ujë kanë me pas njëjtë shumë ma të mirë edhe kanë mu kanë ma të shëndechme. Kjo është një dronë që mundet me matë nivelin e radioaktivitetit me një anë që neve na intereson. Së që dina në Kosovë dhe në botë gjithashtu ka shumë vende që kanë radioaktivitet. Drejtori i International School of Prishtina në kuadër të shkollës Mehmet Akif Bujar Muzhaqi u shprej kënaqur me pjesëmarrjen e nxënësve në këtë garë. Këto gara kanë për qëllim që të zbulojnë shkencëtarët e rinj në Kosovë, në të njëjtën kohë të motivojnë nxënësit për punë për hulumtime kërkimore shkencore të mëtejshme. Në qoftë vitet e kaluara janë organizuar garat mes shkollave Mehmet Akif. Këtë vit kemi ftu edhe shkollat publike në komunët e Lipjanit, Prishtinës, Suarekës dhe Prizrenit. Nga projektet e nxënësve të Mehmet Akif dhe shkollave të tjera, dy prej tyre do të përfaqësojnë Kosovën në garën Gjinjës në SBA. Janë këto projekti short movie i nxënësve Kledi Zherka dhe Hamës Zymberi, si dhe projekti robotics i nxënësve Artin Ahmeti dhe Rion Reqica. Gara Mac Pro Gjinjës 2018 u organizua me përkrahje të Ministrisë së Arsimit. Një raport nga Maqedonia pikrisht nga televizionin 21 në Shkup. Së paku 1.700.000 euro do të kushtoj zbatimi dispozitave të ligjit për përdorimin e gjuhëve. Parat do të sigurohen nga buxheti Republikës së Maqedonisë. Zbatimi i ligjit për përdorimin e gjuhëve do të kushtoj qytetarëve të Maqedonisë së paku 106 milion denar. Në vitin e parë, 260.000 euro nga buxheti i shtetit do të ndahen për themelimin e agjencisë për zbatimin e gjuhës. Detyra së cilës do të jetë zbatimi dispozitave ligjore, por edhe për inspektoriatin për përdorimin e gjuhëve, i cili do të bëjë kontroll mbi atë se si do të zbatohet ky ligj. Projekt ligji do të shkaktojë implikime fiskale mbi buxhetin e Republikës së Maqedonisë në vlerë prej 106 milion denarësh, shuma e cila do të sigurohet nga buxheti i Republikës së Maqedonisë për vitin 2018. Mjetet e nevojshme për funksionimin e institucioneve të reja në vitin e parë vlerësohen në 16 milion denar. Dhe të nevojitet të sigurohen edhe 90 milion denar shtesë në buxhet për vitin 2018, që do të shpërndahen përdoruesve të ndryshëm të buxhetit për implementimin e dispozitave të këtij projekt ligji. Drejtori i agjencisë sipas ligjit do të zgjidhet nga ana e qeverisë me mandat 4-vjeçar dhe me të drejtë për zgjedhje. Përveç përkthyesve të autorizuar gjyqësor në këtë trup do të punsojnë edhe liguist dhe filolog të diplomuar për gjuhën shqipe, si dhe lektor të licencuar.
Членот 8 од новиот закон за употреба на јазиците предвидува дека на книжните и кованите пари, како и на поштенските марки, ќе бидат содржани символи кои го представуваат културното наследство на граѓаните кои го зборуваат македонскиот јазик, но и јазикот кој го зборуваат најмалку 20% од граѓаните на Македонија. Ligji parashese në Shkup dhe në komunat ku së paku 20% e qytetarëve flasin gjuhë tjetër, uniformat e policisë, të zjarfikësve dhe të punëtorëve shëndetësor të jenë në dy gjuhë. Në komunat e njëjta, emrat e rrugëve, sheshjeve urave dhe objekteve të tjera infrastrukturore, përveç në gjuhën maqedonase, do të shkruhen edhe në gjuhën të cilën e flasin së paku 20% e banorëve, por edhe në gjuhën e pranuar nga Bashkësia Ndërkombëtare. Në vendkalimet kufitare të Republikës së Maqedonisë dhe në aeroportet që gjenden në zonat ku së paku 20% e qytetarëve flasin gjuhë ndryshe nga gjuha maqedonase, emrat e institucioneve, shkrimet e tjera dhe tabelat rrugore shkruhen në gjuhën maqedonase dhe me alfabetin e saj, si dhe në gjuhë të cilën e flasin së paku 20% e qytetarëve dhe alfabeti i saj. Me njerë pas hyrjes e këti ligji në fuqi, qeveria do t'i zhvilloj programet për ngritjen e vetëdijes publike rreth përdorimit e ti. Gjithashtu, është parashikuar dhe në afat për një viti, dispozitat e ligjeve të tjera të harmonizohen me dispozitat e ligjit për përdorimin e gjuhëve. Ekspozita baze Muzeut të Kosovës është atraksioni më i ri i kryeqytetit i cili i ka kthyer vizitorin këtij institucioni. Falë eksponateve të prezentuara, ju do të mund të njiheni me zhvillimin e popullit ton duke filluar nga parahistoria deri në ditën e pavarësisë. Javën e kaluar ju sollëm pjesët arkeologjike, ndërsa sonte po ju sjellim pjesën e historisë që fillon me periudhën osmane deri tek dita e shpalljes së pavarësisë. Pasi të jeni njohur me zhvillimin e popullit ton, duke filluar nga neolitje deri në antik, në përmjet eksponateve të shumë të arkeologjike, të ekspozuara në ekspozitën bazë të Muzeut Kombëtar të Kosovës, është koha që të njiheni me pjesën tjetër të historisë. Një pjesë kjo, e cila në përmjet artefakteve të prezentuara, na shpije në periudhat të ndryshme dhe kësisoj si kur bëhemi edhe ne, pjesë e atyre ngjarjeve të mëdha historike. Rrugëtimin ton në përhistori, falë kësaj ekspozite e filloj me shekullin e 14, periudhë kjo në të cilën filluan pushtimet osmane në vizet shqiptare. Në luftën për shlirimin e Trojeve shqiptare, një vend të rëndësishëm zë edhe figura heroi ton kombëtar Isa Boletini, Gjamadani, shpata dhe koburja e ti, zë një vend të rëndësishëm në këtë prezentim që i bëhet histori son. Me përfundimin e luftës së dytë botërore, bota duket sikur më në fund merr frymëlirshëm, por këtë fat nuk e kanë edhe shqiptarët, trojet e të cilve edhe njëherë ndahen padrejtisht. Por jo gjithmonë, armët, lufta, kishin qenë mjetet e vetme me të cilat populli ynë kishte kërkuar lirinë dhe mbetësinë. Kësaj lufte paqësore i kishte prirë presidenti i parë i Kosovës, Dr. Ibrahim Rugova. A i udhoqi një luft populore për pavarësi, që avokoj një rezistencë paqësore ndaj sundimit Jugoslav dhe loboj për mbështetje nga SBA-t dhe Evropa. Atëherë, kur të gjitha rrugët për të fituar lirin pa luft, ishin shterur, në pah doli ushtria shlirintare Kosovës, një forcë kjo e cila me themelimin e saj ndryshoj një herë për gjithmonë fatin e popullit shqiptar në Kosovë. Por, për të realizuar synimet e saj, pa përkrajen e shteteve të bashkuarat e Amerikës dhe miqve të tjerë, do të ishte pothuajse e pamundur, andaj një këndi rëndësishëm i ekspozitës, i është dedikuar pikërisht figurave të rëndësishme ndërkombëtare, të cilët luajtën një rol kyç në shlirimin tonë. Për të gëzuar lirin, pavarësin, jetën të cilën e jetojmë sot, kjo tokë, duket sikur edhe më tej kërkonte gjak. Gjak të djemve dhe vashave më të mira të vendit ton, të cilët për më të dashurën e tyre, Kosovën, nuk kursyen asgjë. E gjithë pjesa e mbetur e ekspozitës u është kushtuar pikërisht këtyre figurave, veshjeve, armëve dhe mjeteve të tyre të punës në kohë lufte. Në këtë luftë barbare, heroin dhe heroina nuk ishin vetëm ata të cilët kishin marrë pushkën dhe luftonin maleve. Heroinat e shenjta të kësaj lufte ishin padyshim edhe nënat dhe motrat tona, të cilat kishin mbetur në mëshirën e kriminalëve, të cilët nuk njihnin asnjë parim njerëzor.
17 shkurti i vitit 2008, shpallja pavarësisë së Kosovës. Kjo ditë është pritur dhe festuar në mënyra nga më të ndryshmet, për të njohur me frymën festive dhe emocionet e të rinjëve, një vend i rëndësishëm i është dhënë edhe kujtimeve të tyre, të cilat janë prezentuar në kuadër të një video e cila luan vazhdimisht në një kënd të muzeut. Sot janë zhvilluar dy takimet të gjirës e 24 të Vala Superligës së Kosovës në futbol dhe janë arritur këto rezultate. Drenica Prishtina 1-0 dhe Lapi Trepqa 89 Baras 3-3. Katër takimet të kësaj gjiroje zhvillohen të dielën në Vllaznimi Drita, Besa Gjilani, Vllaznia Feronikeli dhe Flamurtari Liria. Të gjitha takimet nisin në orën 14:00. Ndërkohë në Pej po zhvillohet përballja e xhiros së 20 të Superligës A të Kosovës në handball, Besa Famgas po përballet me Prishtinën. Këtë takim po e transmetojmë drejt për drejt në televizionin 21+, prandaj do të lidhemi me kolegun Bajram Shala për të kuptuar rezultatin dhe rrjedhën e kësaj loje. Bajram? Tashmë jemi në transmetim edhe në kanalin e parë të kompanisë mediale 21. Përshëndetje Ilir për ty dhe për gjithë shikuesit e edicionit të lajmeve 21 Live News. Në pallatin e sportit Karagas po zhvillohet një përballje fantastike handbolli ndërmjet Besa Famgas dhe Prishtinës, rivaliteti i krijuar edhe nga ndeshjet paraprake ndërmjet këtyre dy skuadrave po pasqyrohet edhe sonte, nga se po shohim handboll vërtet shumë të fortë, shumë fizik. Aktualisht rezultati është 5-5 kur jemi në minutën e 19 dhe për këta 19 minuta kemi pasur 4-7 metra dhe 4 përjashtime me nga 2 minuta pletarët e të dyja skuadrave, që është dëshmia më e mirë për mënyrën se çfarë loja e fort po zhvillohet, mbase jo shumë e bukur në aspektin e handbollit, por me shumë rivalitet, me shumë entuziazëm dhe të dyja skuadrat me shumë ngulm po e kërkojnë fitoren dhe shkëputin në rezultat në këtë takim. Ndërkohë pam edhe një sulm të dështuar të skuadrës së Besa Famgas, nga sa Tajerukaj nuk arriti të realizojë përballë portierit Kostes të Prishtinës, që po shfaqet si njeriu i ndeshës deri më tani me pritjet e ditë të jashtëzakonshme. Në anën tjetër, skuadra Prishtinës për këta afërsisht 20 minuta lojë deri më tani në fazën ofanzive, po as në vështërsi për të gjetur rrugën e shënimit. Ta përcjellim këtë aksion deri në fund, ka 7 metrësh apo jo, në fakt topi i takon portierit dhe Prishtina edhe një herë dështon në fazën ofanzive. Ilir, besoj se kjo do të ishte e tëra për edicionin e lajmeve 21 Live News, kurse ne transmetimin do ta vazhdojmë në televizionin 21+. Falenderojmë Bajram për këto informacione, ishte kolegu Bajram Shala drejt për drejt nga Peja. Ndoqët magazinën informative 21 Live News ju falenderoj për vëmendjen tuaj dhe miru pafshim.